Nga 18.000 denar, paga minimale rritet në 20.175 denar. Ky është vendimi që e solli qeveria gjatë ditës së sotme dhe me këtë vendim, qytetarët në muajin prill paga do t'i marrin me rritje. Donesov me odluka sa zgodramuanja na minimalna të plata vë država. Kako i shto vetivme, deneska i gu ispolnifme vetenot. Počnuvaj që od april, minimalna të plata vë država që bide po visoka za 2175 denari, и од 18.000 денари ќе се покачи на 20.175 денари. Ова значи на 12% изголемување на основната минимална плата. Edhe Ministria për Punë dhe Politikë Sociale, Jovana Trenqeska, tha se shteti po merr masa që të ketë rritje të vazhdueshme të pagës minimale. Имаме постојан раст на платите и за оваа година минималната плата изнесува, нето минималната плата изнесува 20.175 денари, а бруто минималната плата од март 2023 година изнесува 29.739 денари. Ndërkaq zëvendës kryeministri për çështje ekonomike Fatmir Bytyçi kujtoi se rritja e pagës minimale ka filluar që nga viti 2017 dhe do të vazhdojë të rritet edhe më tej. 2017 година грижата за вреднување на трудот на работниците стана приоритет за владата. И затоа се пронајде системско решење за покачување на платите со кое само за 6 години минималната плата се удвои и сега изнесува 20.175 денари. Sindikatat e përshëndesin këtë vendim, megjithatë ata thonë se me rritjen e çmimeve as dy paga minimale nuk e mbulojnë shportën e konsumatorit e cila është mbi 51.000 denar. Сите сме свесни, инфлацијата е огромна, покачувањето на цените е огромно. Ако кога беше минималната плата 18.000, потрошувачката кошница беше 40 и нешто, значи две минимални плати тогаш некаде задоволуваат, а сега минималната кошница е 51.000, две минимални плати се 40.000. Sindikalistët thonë se rritja e pagës minimale pa harmonizimin me pagën mesatare të punësuar dhe nuk do të ketë efekt sepse po ngjall reagime nga të punësuarit.